Në opinion, me ne në studio është zonja Mimi Kodheli. Zonja Kodheli, përshëndetje, mirë se keni ardhur. Mirë se u gjej. Do diskutojmë natyrisht për gjithë zhvillimet e fundit politike që nga krizat e protestat të fushata elektorale që vazhdojnë, po le të flasim së pari për temën kryesore të ditës që kanë qenë përgjimet e publikuara nga Bild. Si i keni parë ju këto për t'ju lejuar një start pa pengesa para se të nisim pyetjet? Shikon, mendoj që ka pasur një, edhe vazhdon të ketë me të drejtë, një interesim të publikut lidhur me këtë gjë. Pak rëndësi ka nëse është Bilti apo një organ tjetër mediatik që e ka bërë publik këtë. Sot ne dim të themi që kush i ka marrë këto dhëna, si janë përdorur, kush i ka përdorur, për qëllime janë përdorur, por nuk jam këtu të komentoj këtë gjë. Unë besoj që mesazhi më i drejtë që ndjen detyrimin të jap publikut edhe ju patjetër si media është që përpara ligjit janë dhe duhet të jenë të barabartë të gjithë. Nuk mund që të njëjtën shkallë shkeljet ligjit, të njëjtën keqbërje, të njëjtën procedurë të mund ta trajtojmë në dy mënyra të ndryshme për persona të ndryshme. Për çfarë keni fjalë? E kam fjalën në përgjithësi. Sigurisht që shoqëria shqiptare dhe asnjë shoqëri në botë, sado demokratike që të jetë, nuk është një shoqëri puritane. Puritanët e kanë vendin në parajsë, por ne duhet luftojmë përditë që ta bëjmë atë sa më të pastër që të jetë mundur. Dhe institucionin gjykatë, institucionin prokurori, të mund të largojmë çdo ditë dhe më tepër nga ndikimi i politikës për të bërë detyrat e veta. Një arsye më shumë përgjimi, bërja publike e përgjimit, bërja publike e përgjimit, se përgjimi është procedurë, një arsye më shumë për t'i dhënë të drejtë reformës së drejtësi dhe për t'i dhënë mbështetje reformës së drejtësi. Thënë kjo, unë nuk jam gjykatës, unë nuk jam prokuror, unë jam një politik bërës, kam një qëndrim të caktuar politik, po jam edhe një qytetar Republikës Shqipërisë. Dhe si qytetar dhe si politik bërës një herësi, dua që ta kuptoj të vërtetën deri në fund, të kuptoj që jo manipulimin mediatik të përgjimit më shoku, më miku, si kalove çfarë bëre, por thelbin, nëse një thelb të tillë ka. Si do ta kuptoni këtë? Nuk e di. Këtë unë besoj që do ta kuptojmë unë dhe ju bashkë me ju dhe të gjithë publiku, duke i shkuar hetimeve deri në fund. Ja, duke tani mos marr copza përgjimi, duke mos i vënë në kontekstin politik që gjithsekush do që t'i vër, duke u marr me hetimin nga A-ja te Z-ja. Pastaj, nëse në pjesë të përgjimit zotërinë të përgjuar kanë bërë punë të tjera dhe një pjesë të përgjimit kanë bërë ca punë të tjera, kjo është vetëm në tagrin e prokurorëve dhe gjykatësve që nxjerrin verdiktin final. Flasim tani për komentet tona me ngjyrime politike nga këndvështrime të ndryshme, është i lirë gjithsekush ti bëj dhe ti dëgjoj, por kjo nuk është thelbësore dhe kjo nuk e ndihmon procesin. Po, tani sepse kuptoj që vëm nën presion në këtë rast jo publikun. Publikun vetëm i ngatrojmë mendjen, vëmë në presion një strukturë dhe një organizëm siç është prokuroria dhe gjykata, që nuk duhet të jenë në presionin e politikës, ndërkohë që janë në presionin e reformës, në presionin e vettingut tek shumë gjëra. Po, tani flasim, s'më intereson fare pjesa e procesit e prokurorisë dhe gjykatës. Flasim si qytetar me një politikë bërës për brendin atyre bisedave. Sepse aty dëgjuam gjëra, të cilat na bën ndjehemi keq. Çfarë kemi? Si qytetar. Për shembull, nuk po flas as për atë pjesën që ma hiqë gjobën se më ka vënë gjobën, se kjo është një gjë që kam përshtypjen ndodhur në dhomë. Nuk po flas as për pjesën që shtyje që të bëje një shofer atë që ishte ai deputet, se që me ndryshimet kushtetuese 2008-s, ju të gjithë si shofer, si punëtor krau, jeni aty në kuptimin që uni dhe ngrini kraun, se s'ka shumë vlerë deputeti. Një opinion që mua nuk më takon. Është një opinion, po mua ka bërë shumë përshtypje. Është një opinion që ofendon personin tim, të cilin e kam atë vend të djersitur në shumë vite punë dhe eksperiencë. Sepse jam në dorë kryetarit të partisë listat të deputetëve. Jo, ju po flisni me mua dhe ju nuk mund, unë nuk mund t'ju lejoj që të përfusin në një kallëp dhe në një ajo që më bëri përshtypje grup me këto që ju mendoni se po dhe një shofer gjithsesi ka të drejtë të jetë deputet, se çdo në bazë, lutem, në bazë kushtetutës Republikës së Shqipërisë,
çdo njeri që zgjedh ka të drejtë të zgjidhet. Mua më bëri shumë përshtypje ajo pjesa e listave të ushqyerjes të Durrësit. Fare në pluto. Jo, jo, kisha kuptimin që me ndryshimet e kushtetutës 2008-ën, deputeti nuk ka shumë rëndësi, ka rëndësi lista që bën kryetari. Atë fare këtë e thoni ju, un jam deputet, përfaqësoj një zonë caktuar, jam një person me një CV të mirë përcaktuar, nuk kam asnjë muaj të jetës time të pashkruetur në CV se çfarë kam bërë në jetë. Dhe ju garantoj që 20 vjet më përpara kur jam futur në politikë kisha mbritur çdo gjë në karrierën time dhe për këtë jam shumë krenare dhe besoj që vazhdoj të jap shoqërisë shqiptare për aq sa mundem maksimumin tim. Kam përshtypjen që deputeti kishte më shumë vlerë 20 vjet para. Tek që ja ta mbaroj pyetjen. Ai shumë ka bërë mua shumë përshtypje. Se bëni këtë gjë që i fusni të gjithë në një dhe pastaj nuk duhet ju po flisni me mua tani, nuk po flisni me Partinë Socialiste dhe as me gjithë deputetët. Si jeni ndjer? Unë jam ndjer shumë keq kur dëgjova që ky personi i kërkon të drejtojë të sjellësit Durrësit, ai ke bërë ti listën atyre që janë me PD-n dhe me ne dhe me ata, dhe ai thotë e kam bërë unë. Ky thoshte bëja, ai thoshte e kam gati, ai ta shikosh. Ujësjellësi, e kuptoni, ke ujësjellësi Durrësit. Tani, unë do t'ju them një gjë. Ju duket juve kjo, mua më duket skandaloze kjo. Unë do t'ju them një gjë. Është se e dinim që ndodh, po si të gjokoj dëgjon. Okej, okay, vi prapë tek puritanizmi juaj më impresionon, po është okej. Okay. Puritanizmi, tash njerëzit normal quhen puritan. I ri përballë kësaj gjës dhe ju them këtë gjë. Unë kam eksperiencat e mia në të ndryshme në fushën e fushatave elektorale. Ka qenë është pjesë bazike e primordiale e detyrës time. Nga këto biseda, sikur dikur të gjithë përgjoheshin, tashi nuk dua të bëj puritanin dhe them që nga unë nuk do ta sigurt isha përgjuar në 20 vjet nuk do ta kishit dëgjuar kurrë këtë bisedë, por ky është një diskutim tjetër, tashi po flasim në përgjithësi, jo individualisht. Nga këto lloj bisedash në Shqipëri ka pasur rëndom. Po pra, po tani e dëgjuam. Okej, okay, po të gjithë e keni ditur. Kështu që nuk është se tani e dëgjuam dhe njerëzit çuditen. Mirë, po tani hajde të flasim për këtë, me që e dëgjuam. Patjetër, vjen një moment që ne duhet t'i pastrojmë ca gjëra. Flasim, ai drejtori është akoma drejtori i ushqyerjes Durrësit. Patjetër, unë nuk e di fare sepse nuk jam as shefi i administratës i DAP-it, as unë jam deputet. Po pra, si ju thoni presim prokurorinë dhe gjykatën, po ju si politikane keni ndonjë përgjegjësi për këtë gjë apo jo? Por patjetër që ka përgjegjësi politike. Po patjetër që ka përgjegjësi politike. Unë me këtë diskutim që bëjmë bashkë nuk heq asnjë përgjegjësi politike. Dgjoni, unë në këtë tryezë ose në disa tryeza të tjera, kam thënë një gjë që shumë media e kanë marrë sikur unë jam pak kundër qeverisë. Shikoni çfarë kam thënë. Kam thënë qeveria është përgjegjëse për punët e vendit. Vazhdoj të them, është si kreu i familjes, që kur një gjë nuk shkon, pavarësisht është faji i tij apo jo, vazhdon të mbetet përgjegjës. Qeveria është përgjegjëse për punët e vendit, politika është përgjegjëse për ku e ka mbritur vendin deri më sot. Dhe kur them politika nuk është një gjë që unë e vë përballë dhe unë jam puritani përballë politikës. Është një gjë në cilën unë jam pjesë dhe ndjej përgjegjësitë e mia sa herë që ju politikës, duke më përfshirë dhe mua brenda normalisht, i vini një emër. Kjo ma rrit përgjegjësinë, ma skuqe dhe faqen, dhe por ju lutem mos e ulni nivelin e diskutimit me mua duke thënë shefi i ujësjellësit apo kjo. Ne do po flasim politikisht dhe po flasim në parim. Jo, pra, po ne kuptuam që kjo ndodh, siç thoni ju, kjo ndodh ka kudo dhe ka ndodhur gjithmonë. Dhe ka ndodhur gjithmonë. Dhe kjo është tmerrshme. Dhe ju garantoj një gjë. Në qoftë që ju do t'i riktheheni kronikave tuaja, mund të gjeni lehtësisht një diskutim tim në parlament lidhur me votën. Unë kam dalë në parlament dhe kam thënë publikisht që kush është ai? Është si puna e ati, pa mërshesh nësë mund të krasohem atë burin që tha kush nuk është, këtë bërë në i herë më katë, të ngrej, se do t'ishte herëzi, si kur t'a bëja gurin e parë. Më të më thotë dikush që nuk ka abuzuar me votën dhe me publikun votues. Tani, a do vëmë ca regullat të reja loje për aq kohë sa kuptojmë që kjo punë nuk shkon më kështu? Pa tjetër, në qofë që politika nuk e bën, është në turpin e politikës. Sepse duhet ta kishte bërë me kohë. A ka abuzime me votimin në Shqipëri, apo me votuesin, apo me votën, si që ka dhe në të gjitha vëndet demokratike? Po pa tjetër që ka. Pra ndaj dhe në një demokraci funksionale, funksionoj struktura shtetërore, që nga institucionet që monitorojnë zgjedhjet e deri tek forcat policore, në mënyrë që gjërat nga sot në nesër të bëhen më mirë. A u skandalizuat ju për gjë? Po patjetër, dhe unë mund të skandalizohem për këtë gjë, por kjo nuk e ndihmon establishmentin, nuk e ndihmon procesin. Kjo vetëm i fryn një zjarri për të krijuar disa antagonizma artificial në mënyrë që të justifikojmë dënien e mandatit,
djegjen e kryeministrisë, dhunimin e parlamentit, gjë që në fakt nuk duhet jetë kështu. Ky ishte komenti. A e dëmtojnë moralisht këto biseda, këto përgjime, Partinë Socialiste në këto moment? Partinë Socialiste do ta dëmtonte shumë qeverisja e keqe. Gjë që nuk është rasti. Në fund të ditës, njerëzit kërkojnë që rritja ekonomike të përkthehet në vende pune, dhe jo domosdoshmërisht ndodh kështu. Unë si ekonomiste mund t'ja them modestisht këtë gjë. 4.5% rritet GDP-a, jo e gjitha përkthehet në shtim të vendeve të punës, ne duhet mendojmë më shumë për këtë gjë. Ne duhet mendojmë më shumë të japim fasilitete njerëzve në nevojë, studentëve. E pa si e mbritën studentët pa dhunë, një gjë që ju takonte. Protesta është pjesë e demokracisë dhe shpresoj të vazhdoj të jetë kështu përgjithmonë. Por jo dhuna, e qytetarit nga qytetarit, e qytetarit nga institucioneve, e një njeriu që është i PS-s, nga njeriu që është i PD-s, apo një që është i LSI-s, nga një që është i PD-s. Ne duhet të fillojmë të mësojmë, mbas 30 vjetësh për fatin tonë të keq, që kemi zgjedhur një sistem ku është që është i bazuar mbi fjalën, që është i bazuar mbi diskursin politik, që është i bazuar mbi projektin, që është i bazuar mbi programin. Jo mbi dhunën, jo mbi manipulimin, jo mbi abuzimin. A jemi duke e bërë këtë, ne po tentojmë të bëjmë më të mirën. Vjen verdikti popullor dhe vendos. E kemi bërë, nuk e kemi bërë. E jep votën këtu apo e jep votën diku tjetër apo se e jep votën fare? Njëra palë, zonë Kodhe, ju jeni dy palë që organizoni zgjedhjet në këtë vend. Do tre palë. Këtë sistem kemi zgjedhur aty. Këtë sistem keni zgjedhur ju. Kemi zgjedhur gjithë bashkë. Ju. Ju në parlament. Ne ju kryetarët e partive tua, jo ju. Unë nuk vi nga rruga, unë vi nga votimi i popullit. Mirë. Nga votat. Po. Po. Dhe keni zgjedhur këtë sistem. Tani ju po grindeni për këtë sistem. Njëra palë thot, ju e bëni me hile, ju thoni jo, ne nuk e bëjmë me hile. Ju thoni tani që duhet bëjmë rregulla të tjera. Çfarë rregulla të tjera duhen bërë? Ne kemi një momentu, kemi dëgjuar një gjë që thoni kjo ndodh gjithmonë. Do të thotë ku ndodh që drejtori i institucionit bën një listë dhe ja jep të listën njërit që nuk është asnjë struktura e Partisë Socialiste, asnjë gjë, është njëri që u fut në burg. Për trafik droge, e kuptoni ju këtë apo jo? Vjen ai dhe thot vi unë sqaroj. Nuk më thot asnjë gjë kjo lista, njerëzit përgjegjës të vinë të sqarojnë çdo gjë. Po ç'është kjo? Domethënë aty ka pas gjithmonë lista, ka unë sjellsa listë, ky është i PS-s, ky është i PD-s, kurse këta të katër janë hidraulik, mos i hiqni se s'punon sjellsi. E dyshoj këtë gjën. Megjithatë, ju mund ta përgjigjsoni është në të drejtë. Ju thatë kjo ndodh gjithandej, thatë ju ka ndodhur gjithmonë. Nuk thash për listat. Për listat pa çfarë? Thash për abuzimin që është bër me vende pune, më jep votën të t'jap vendin e punës. E pra, më jep. Do të thonë këtë punë pas keni bërë gjithmonë. Tani si do ta zgjidhim këtë? Do ta ndryshojmë? Jo, patjetër. Kjo patjetër. Kjo punë ndryshohet duke emancipuar shoqërinë në përgjithësi. Kjo nuk është vetëm akt. Gjatë. Prit. Si duhet të emanciponi ju një që e bëni këtë punë pastaj shoqëria? Po patjetër. Po e dini këta njerëz që përfaqësojnë shqiptarët në parlament, dalin nga kjo shoqëri, nuk janë as UFO, as njerëz të importuar. Dalin nga kjo shoqëri të gjithë bashkë. Kështu që shoqëria duhet të di kur bën votimin, kur zgjedh. Jo, dalin në sistem zgjedhor që e keni bërë ju, që është shumë i gabuar dhe zgjedh njerëzit që doni ju. Jo ata që duam ne. Po mos votoni. Dhe këtu e ndërprit zonja në opinionin tim se mos votoni. Ju në fakt jep opinion. Jepni në fakt, po s'ka gjë. Unë e pranoj këtë. Ju jeni duke bërë pyetje, jeni duke dhënë opinionin tuaj, po s'ka gjë. Ky në fakt. Mund thoni, ky është sistemi, ju na zgjodhët ne, prandaj ne jemi kështu. Jo, pra s'është kështu. Atëherë unë ju them një gjë. Ne sistemi nuk e kemi shpikur. Ky është një sistem. Pa mund ta ndryshoni pak. Sigurisht. Kur? Po patjetër. Kur? Po patjetër, kur të na vi opozita në tryezë. Kur jo, ju ka ardhur opozitën që keni shumë qef e keni në parlament, po ju thot për ditë ai ta ndryshojmë sistemin. Po ta ndryshojmë patjetër. Ato po ju thon, po ju thon këta. Po, do ta ndryshojmë. Po. Kur? Do ta ndryshojmë, por më lini një parantezë, kjo bëj. Ëh? Nuk ka nevojë të jeni agresiv me mua se nuk Po kur po do ta ndryshojmë, po do ta bëjmë gjithë kështu. Kjo është mënyra ime të folur. Ndrohet, ikni u vin tjerë. Ju më keni ftuar në studio, nuk kam kërkuar unë të vi. Kështu që në qoftë që ju nuk mirëpritem nga ju, ne mund ta ndodhim bisedën këtu. Jo, jo, shumë e mirëpritur edhe mund ta ndodhim bisedën këtu dhe unë opinionin tim ta ndaj këtu. Politikisht po ju pyes. Po, po, është vetëm ma thoni vetëm një herë kurin, se unë jam njëri i lexuar dhe ju kuptoj shumë mirë me një herë, po të pyesni nuk keni nevojë të më vini përballë tonë, po kur? Se dukeni keq ju, jo unë. Modestisht po ju a them të gjithë. Se dëgjoni një deputet që thoshte. Nuk më duhet fare deputeti, nuk më duhet fare deputeti që dëgjoni ju, më dëgjoni mua si deputete. Atëherë, unë ju them një gjë. Këtë sistem që kemi, ne nuk e kemi shpikur ne, nuk e kemi vetëm ne. E kanë shumë vende të demokracive perëndimore. Një.
Kemi pasur një sistem tjetër, i cili ka funksionuar deri në një pikë, se me një sistem tjetër kemi çuar Shqipërinë në luftë civile në 97-ën, me atë sistemin tjetër. U bën dy. Problemi, zotëri i nderuar, sipas mendimit tim, nuk është sistemi. Sistemin patjetër nuk funksionon e ndryshon. Problemi është emancipimi që ne të gjithë duhet i bëjmë vetes. Sigurisht politika ka një pjesën e luanit në këtë gjë, por nuk është e vetmja, sepse po ju them dhe njëherë, politika dhe politikanët dalin nga kjo shoqëri dhe nga ky nivel emancipimi që ka shoqëria shqiptare. Dakor? Si vjet politika nën presion për ta ndryshuar? Ka shoqëri civile, ka media, ka think tanke, ka njerëz pavarur, ka akademik, ka ekspert, ka të huaj, që e vënë politikën shqiptare nën presionin e nevojës së ndryshimit. Ka dhe publik që thotë, në qofë që ti zotëri nuk e ndryshon sistemin, unë nuk vitë të votoj, unë nuk vitë të votoj. Kaq. Dhe po të mos vish të votosh mua, i bie që unë duhet me ta mendoj mirë dy herë këtë kur të them, kur t'ju përgjigjem juve. Po ju them dhe një herë, problemi nuk është sistemi. Sistemin e kemi kopjuar nga një vend tjetër. Po aq europian, po aq antar i BE-s, po aq antar i NATO-s, po aq i emancipuar sa s'mund të ketë tjetër. Problemi është që të gjitha sistemet në Shqipëri, politika ka gjetur mënyrën e vet, në thonjza, të abuzimit, që dikujt nga votuesit i kanë ndonjur mirë, dikujt patjetër që nuk i rri mirë. Dhe po ju them edhe një herë, në shoqërinë shqiptare, aq më pak në politikën shqiptare, ju lutem shumë, mos nuk ka puritan. Dhe kur e them unë që jam një njeri që nuk kam abuzuar me pushtetin, dhe këtë e them pa pasur frikë fare se do vit dikush të më thotë nga opozita të më tregoj gishtin, sepse e ignoroj këtë pjesë, po ju them që ne jemi këtu, dëshirë plot dhe vullnet mirë të ndryshojmë sistemi. Kemi ftuar atë opozitë që ishte sot ka dalë në rrugë, kemi ftuar zëvendësuesit e tyre, do të bëjmë këtë gjë. Pa dyshim që do të bëjmë. Jeni ju të ngasur që të na e shtyni ne që të bëjmë këtë më herët. Ne kemi të gjithë kohën për parën sa të vinë zgjedhjet e dy vjetëve më mbrapa që të shkojmë drejt atyre zgjedhjeve me kohë të ndryshuar. Ka që thjeshtësh. Dhe Kodheli, pse nuk ka akoma dialog në spalve? A ka vend për dialog si pas jush? Gjithmonë ka vend për dialog në demokraci, edhe në kushtet e pamundësisë. Ka pasur dhe ka shëmuj Europa për të mos dalë mëtej, të cilët kanë realizuar marveshje dhe dialog si të pa mundur dhe të pa menduar më parë. Ka pasur vënde dhe burra shteti aso kohë që i kanë dëndorë njëri tjetrit dhe kanë dialoguar dhe kanë rënd dakord duke qënë vite më pak vite më parë armiq të njëri tjetrit. Pak ditë më parë, në qovë që zga boj dje, është festuar e famshmja D-Day, që i bie tjetë 75 vjetori i mësymjes, i shlirimit dhe i përfundimit luftës dytë botërore. Mbas kësaj, Gjermania dhe Franca i kanë dhënë dorën njëri tjetrit në një kohë që kanë qenë luftë me njëri tjetrin, dhe po kështu dhe vëndet e tjera. Jo ne mi disë shqiptarësh, që jemi shumë pak për të mos rënë dakord, edhe jemi akoma shumë largë mirëqenjes që duam t'i krijojmë të ardhmes këtij vendi, ndaj duhet të bëjmë të pamundurën ata që qeverisin më parë, ata që janë shumicë më parë, për të hyrë në dialog dhe për të mbritur një marrëveshje e cila do të shpresoja shumë që të vazhdonte gjatë, që për te gjithë zgjedhjeve, për te gjithë forcave politike, për te gjithë partive të reja që do lindin dhe të vjetrave që do ikin, marrëveshja të mbetej aty dhe të vazhdonte gjatë. Nuk e di sa do të jemi në gjendje të ambrim, asgjë s'është e pamundur, thoshte Shakespeare, vetëm njerëzit janë pa zot për ta bërë. Pse nuk vazhdoi gjatë marrëveshja e 2017-s? Shikoj, marrëveshja e 2017-s është një marrëveshje që unë jam e bendimit që nëse në qeverisje do të ishte Partia Demokratike, nuk do ta kishte bërë kurrë me Partinë Socialiste. Kurrë. Këtë sigurisht nuk e kam, nuk dua të flas me absolutizma, por për aq sa e njoh politikën dhe për aq sa e njoh personazhet që drejtojnë Partinë Demokratike, ato të rrugës tashmë, nuk do ta kishim bërë. Ajo është një risi në politikën shqiptare, është një gjë që është bërë për herë të parë,
ne qeverisim dhe i dham gjysmën e që nuk dua të përsërisë gjëra që dihen tashmë. Janë faktorë të njëjtura në domenin publik. Dhe më vjen shumë keq që zgjedhjet aso kohe u realizuan, nuk pati kontestime, 35.000, 40.000 komisioner kanë votuar, kanë firmosur për një sistem të rregullt dhe të drejtë. Dhe besomni, sado përgjime të dalin rrugës, nuk do të asnjë përgjim nuk do të mund të ndryshonte rezultatin e zgjedhjeve në mënyrë radikale. Pra, që të mos ishte fituese një parti, po të ishte një tjetër. Kështu që këtu diskutohet 69 apo 74. Ja, ja, këtu ja, është. Po jo, jo, po 69 apo 74, e disa janë 5 deputet. Po vjen keq tani, po 5 deputet janë mbi 100.000 vota. Do po nuk po kam thënë nuk po thot njëri që s'ka marr PS-ja asnjë votë. Po jo, pra jo. Kështu që asjo nuk ka qenë forcë parë. Ja ku jam unë drejtuese e po diskutohet thellësia e rezultatit. E qarkut. Po se si 4-5 mandate lëvizin çdo gjë. Një qark që nuk e njihja më parë, një qark që nuk më takonte për nga prejardhja. Edhe vetëm duke folur me njerëzit ka marr bashme të tjerë sigurisht 9.000 vota më shumë se sa 4 vite më përpara. Pra fryma ishte mbështetëse pozitive dhe po ju them në qarkun e Kukësit dhe qarku i Kukësit përbëhet Kukës, Has edhe Tropovi. Pra 9.000 vota më shumë se sa 4 vite më përpara. Po më gjetët që i kam thënë dikujt hajt jap një kafe që të më havësh votën dhe kafe reale jon kuptimin metaforik të fjalës. Unë e kthej mbrapshtë që kam thënë, kështu që jo, fryma ishte absolutisht pro qeverisjes, pro reformave. Për këtë ju garantoj. Kjo nuk është propagandë kjo që them. Kjo është një gjë që unë kam prekur me duart e mia. Po s'është përmendur Kukësi te këto vërtet e opozitës nesër. Po se nuk ka të tjera tani, po diskutojmë për ato. Po unë ju them që Kukësi pa u përmendur dhe ka marrë 9000 vota më shumë se sa 4 vite më përpara. 9000 vota nuk janë gjëra të vogla. Në një qark që është thellësisht i djathtë. Si shikoni zgjedhjet 30 qershorit? Njëra palë do të shkojë vetëm me kandidat të vetëm. Njëra palë. Pala tjetër do të çlojë me Molotov institucionet shtetërore në shprehje protestës. Ç'është kjo situatë? Pala nuk do shkoj vetëm. Pse do shkoj vetëm Pala? Pse absolutizoni? A dëgjoni ju për ditë bindjen demokratike që ka vënë kandidatët? Apo nuk quhet bindje demokratike, duhet të jetë vetëm PD-ja që të ketë domenin edhe ekskluzivitetin e të qenit në opozitë. Ju kujtohet ju kur jeni tërhequr nga zgjedhjet 96-s? PS-ja apo s'keni qenë PS? Kam qenë unë atë votoja për herë të parë. Nuk edhe shkova atje thash jam përfaqësuesi të opozitës, po jemi tha, ishin ca ballet kombëtare të tjerëve. Po. Kështu dhe e bëni dhe jo. Shiko, po që se paragonon e krahasoni këtë historinë e sotme me historinë 96-s, unë besoj. Më falni që u gjykoj, po me që e krahasuat ju, bëni gabim. 96-ën opozita është rrahur në rrugë, është gjakosur bashkë me ca të huaj. Po pra po, ajo ndodhi 2 ditë pas zgjedhjeve. Tash ditën e zgjedhjeve unë vajta dhe thash ka të opozitës, po than ata ka të opozitës. Ishin thash. Sepse Partia Socialiste u tërhoq pikërisht për këtë shkak. Tani ju më thoni po ka dhe si jemi vetëm. Jo, pikërisht për këtë shkak. U tërhoq pikërisht sepse çfarë po ndodhte. Dakor? Edhe në atë kohë, aso kohë, tani njeriu dhe mund të jetë mësuar një çik me këtë mënyrën e të bërit sa gjërave pas kohës, do të ishte shumë më e pastë dhe shumë më puritane procesi, sepse sa kishim dalë nga një sistem i tmerrshëm diktatorial. Edhe që në atë kohë u abuzuan dhe ata që abuzuan janë akoma sot në pushtet, edhe akoma sot vënë rregullat e lojës, edhe akoma sot njohin dhunën mbi çdo gjë tjetër, sepse vetëm me dhunë kanë mbritur shumë gjëra. Jo. Refuzoi dhunën nga cila do palë që të vi dhe për cilën do arsye që të vi. Ne duhet të ulemi dhe të dialogojmë dhe të flasim si njerëz të rritur, matur, me përgjegjësi dhe mbi të gjitha si shqiptarë shqiptarit. Kjo është shumë e rëndësishme. Okay. Faleminderit zonja Kovelifish. Faleminderit që ishte në studio. Faleminderit juve për mikpritjen. Do të shkëputemi tani për një hapësirë publicitare. Bion Sport News me Xhibibën, shikim këndshëm.